ka pas trënditje, dokument ku trënditje të fort psiqike. Tash është njëri dhe do të vje këtu, do të bisedon me ju për gjitha. E ka morë, e ka shfrytëzua drejtë e zyrtarëve, morë me qitë publik për mes televizioni. Është njëri rrezikshëm. Çfarë pabesishi po kjo? Po nuk e ka ditë kjo që jo Fadili, vllavi ti që është nërë si topi. Vllavi im ka pas një proces gjyqësor që është dënu 3 vjet e gjysmën. Dhe vetëm shife atë dokument mjekësor është vlerësue se në momente vendimtare pas gjithë këtyne traumave që i ka pasaj, ajo shumë i fort edhe shumë ka pas trënditje, dokument ku trënditje të fort psiqike për momentin që ka pas rastin me dhe atë dokument që është ndaluar me tana drejtat, e ka morë mbi botë publik, kë edhe me zhvlerësue intervistën që e ka dhënë Ganigeci. Po nuk e ka ditë kë që jo Fadili, vllavi ti që është nërë si topi. Edhe unë këtu se ka ditë. Ka menu që Gania o vetën, Gania nuk o vetën. Edhe Gania unë shnësh, tash. Ka pas trënditje, po shumë i fort edhe shumë si që kështë i fort. Është e drejta, nuk ka drejt, ka shkel ligjin. E ka morë, e ka shfrytëzua drejt e zyrtarëve, mi morë mi qitë publik për mes televizioni. Është në padi televizioni i RTK-s, ku kjo u konë kryetari shtetit që e ka morë dokumentin, që është ndalume mi morë. Për këtë do të padit edhe do të... Edhe ajo edhe kjo. Edhe ju vetë vlerësore qëfar ka doshtë, qëfar dredhishi po kjo. Qëfar pabesishi po kjo. Dukë ju kuptuar asisht, është njeri rrezikshëm me kësu dredhish. Po tanave ju vje funi. Gani është shnështash, ka pos të rënditje, është dënu, e ka kry burgun, me sukses e ka kry burgun, tash është njëri dhe do të vje këtu, do të bisedon me ju për gjitha. Now my last question. Pyetja fundit që kam për ju është që pasi dëgjua disa nga pjesët e asaj që ka thënë Zoti Thaçi lidhur me komunikatën 59, kjo ta ndryshon në ndonjë farë mënyre se kush është autori i kësaj komunikate? Hiç më ndryshon. Krejt ato dredhi, ato i kuptot gjithkush. Unë besoj që shumë mirë, ju si ekspert i kuptoni ato.